Zotja Ambasador, ne gjatë këtyre viteve që keni qenë në Tiranë, kemi qenë disa herë në intervista, në momente të themi të rëndësishme, pasi shumë ngjarje ka ndodhur gjatë këtyre viteve, qoftë në Shqipëri, por edhe në Mbretërinë e Bashkuar, pra edhe në Britani. Por po e nis nga një temi zhvillim interesant, pasi është nga herët e para që Mbreti Karl mban fjalimin e tij në Parlamentin Britanik, siç ndodhi ditën e përkur pas fitores së Partisë Laboriste, pas më shumë se një dekade e gjysmë. Çfarë do të thotë kjo për ju, si shtetas britanik, po patyshim çfarë pasojash do ketë edhe për ne, pasi fjalimi mbretit është dhe temi programi i qeverisë së re laboriste, zoti Starmer? Jam realisht i lumtur me këtë periudhë kaq interesante në Shqipëri, sepse është fare e qartë që ka patur shumë ngjarje interesante gjatë tre viteve të fundit, kur pam ceremoninë shtetërore në parlament ku mbreti lexon përparësitë e qeverisë dhe programin legjislativ që do të përcaktohet me të dy dhomat e parlamentit të bashkuara, keni vënë re edhe të gjithë pjesën ceremoniale që organizojmë. Mendojmë se ky është pushteti i butë, shumë i rëndësishëm i Mbretërisë së Bashkuar, por është edhe moment i rëndësishëm, sepse pas shumë vitesh, Partia Laboriste ka marrë përsipër pushtetin dhe kam përcaktuar një program shumë ambicioz ndryshimi. Tani, jemi në fazën e përcaktimit përfundimtar të këtij programi. Siç mund ta keni parë, ata kanë përcaktuar zhvillimin dhe rritjen ekonomike, jo vetëm në Mbretërinë e Bashkuar, por edhe në nivel ndërkombëtar si përparësi kryesore. Do të vi puna në fushën e sigurisë, por duke u përqendruar edhe tek siguria e kufive, me idenë e përmirësimit të fuqishëm të këtij sistemi. Pastaj, në kuadrin e rifreskimit të lidhjeve ndërkombëtare, u fol për një rinisje me Evropën dhe në këtë kuadër, këtë javë po organizohet Komuniteti Politik Evropian ku marrin pjesë të gjithë udhëheqësit evropian dhe mbreti organizon pritje për ta në Londër sonte. Në fakt shumë interesante temi që ndrimi i ri që duket që laboristët po hedhin mbi Europën, pasi sigurisht ju e dini që kanë vitin 2016 kur britanikët votuan pro Brexit, nuk është se nuk ka patur her pas here ide dhe mendime që ndoshta referendumi duhet mbajtur edhe një herë, dhe pikërisht një qëndrimi të tillë rihodhi Britaninë e Madhe në zgjedhjet ku Boris Johnson fitoi shumë thellë. Ndërkohë që zoti Starmer duket që ka një qëndrim më realist sa i përket raporteve me Europën. Por nuk bëhet fjalë apo për një rikthim të Britanisë së Madhe në Bashkimin Evropian. Qeveria i ka shprehur shumë qartë se vendimi i marrë ishte që të dilnim nga Bashkimi Evropian dhe ky është shëndrimi edhe i qeverisë së re, njësoj si qeverite më parshme. Normalisht, ajo çka dëshirojmë janë marrëdhënie shumë të ngushta me institucionet evropiane, por edhe me të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe me Evropën e gjerë. Dhe besojmë se ky është element shumë i rëndësishëm. Besojmë se Mbretëria e Bashkuar mund të luajë rol të rëndësishëm si antar kyç i familjes evropiane. Dhe është e vërtetë që Bashkimi Evropian përbën një grup dimensionesh, por ne jemi të interesuar për qytetarët në mbar kontinentin, përfshirë Shqipërinë.